Pra në këtë video kemi si ta shfryzojmë pra Fibonacci në një uptrend dhe tani e shpjegojmë. Si fillim kemi një uptrend këtu me formimin e higher highs dhe higher lows dhe tani shpjegojmë pra si ta përfitojmë impulsin duke shfryzuar Fibonacci retracement. Atëherë, si fillim kemi higher highs këtu, higher lows, gjithashtu dhe këtu dhe këtë strukturën këtu e caktojmë si një uptrend. Atëherë, ne do e shfryzojmë pra në këtë pjesën këtu me anë të Fibonacci, duke ditur se ky është fundi i valës dhe kjo është maja e valës, atëherë e përdorim Fibonacci-n për të ditur zonat se ku do kemi pra mbarimin e korrigjimit që sa po ka filluar, pra mbarimin e kthesës dhe fillimin e impulsit. Atëherë me anë të Fibonacci-t kemi pra në këtë rast në qoftë se është uptrend nivelin 0 e vendosim pra tek nivelin 0 e vendosim tek maja e valës. Duhet ta dim pra që e vendosim tek maja e valës dhe nivelin 1 e vendosim tek fundi i valës. Pra jemi tek vala këtu. Jemi tek kjo vala këtu që po e tregoj, jemi tek vala këtu. Vala e fundit dhe në qoftë se është uptrend dhe presim një impuls për lart, atëherë me patjetër duhet të dim se nivelin 0 këtu e vendosim tek maja e valës dhe nivelin 1 e vendosim tek fundi i valës. Dhe siç e shohim na dalin nivelet e tjera 2, 3, 6, 3, 8, 2, niveli 0.5, niveli 0.6, 1.8 dhe niveli 0.786. Pra, këto janë zonat e mundshme, zonat e mundshme që na jepen këtu si nivele, ku mund të ndodhi pra mbarimi i kthesës dhe fillimi i impulsit. Pra, do shohim që kur fillon pra formimi i kthesës, do shohim si fillim tek niveli 0.236, kur çmimi të shkojë këtu, në qoftë se do kemi pra një të blerësave të cilat ta marrim në dorë dhe ta çojmë për lart dhe në qoftë se do kemi refuzim të këtij niveli 236 atëre dhe pra një të blerësave atëre ne kujtojmë se do mbaroj kthesa dhe do filloj impulsi dhe shfryzojmë për baj dhe ky çift shkon pra për baj duke formuar një tjetër higher low dhe shkon për buy për të formuar një tjetër higher high si tek rastet e mëparshme. Por në qoftë se çifti e thyen nivelin, atëherë do presim tek niveli 0.382. Gjithashtu dhe këtu do presim në qoftë se do e refuzojmë këtë nivel dhe në qoftë se do kemi pranë të blerësave, në qoftë se do kemi pra një refuzim dhe prani të blerësave, atëherë shfryzojmë për buy dhe këtu në këtë moment do filloj pra supozojmë që do filloj impulsi tjetër dhe formimi një higher low. Por në qoftë se kjo nuk ndodh pra në qoftë se kemi përsëri thyerjen e 0.32-shit do e presim tek 0.5 0.5 në qoftë se do kemi refuzim ose prani të blerësave për ta shfryzuar për baj dhe të supozojmë që këtu do kemi mbarimin e kthesës dhe fillimin e impulsit. Por në qoftë se e thyen dhe 0.5-ën kemi 61.8-ën kemi 61.8-ën ku është niveli pra ku ndodhin më së shumti tek në Forex ndalimi pra i kthesës i korrigjimit
dhe fillimi i impulsit. Pra shumica e kthesave ndodhen në këtë nivel, ky është një niveli i rëndësishëm tek Fibonacci 0.618 ose 61.8. Por në qoftë se thyen edhe 61.8-ën, atëherë do presim vetëm tek 0.76 për pranit të blerësave dhe refuzim të këti niveli, duke e shfryzuar në qoftë se ndodhë kjo vetëm refuzimi këti niveli, duke e shfryzuar pra për baj për të kapur një impuls të mundshëm. Në qoftë se nuk do thas të kjo dhe çmimi mbyllet poshtë këtyre niveleve, atëherë këtë nuk e shfryzojmë fare. Por duhet të dim që tek Fibonacci, si në uptrend, si në downtrend, këto nivele pra i quajmë, në këtë rast i quajmë si suporte të mundshme, pra nivele që janë këtu, si suporte ku mund të mbahet çifti dhe të mbaroj pra kthesa dhe të shkoj pra për lart. Pra kemi në çdo nivel mund të ndodhi kthesa dhe të fillojë impulsi. Vetëm duhet të presim pra në çdo nivel ku do kemi refuzimin, ku do kemi refuzimin dhe ku do kemi pranë të blerësave, pra do presim me durim. Ky ishte shpjegimi i Fibonacci në një uptrend. Atëherë në videon tjetër shpjegojmë pra shfrytëzimin e Fibonacci në një downtrend.